se po takohemi në rrethën e sot. Ka marrë në fshatin Dubrovë të komunës Ferizojit për me realizu një intervist me njënën prej familjeve cila jeton në këtë vend edhe në këtë shpi e cila po gjindet mbrapa meje, cila ka kushte jo të mira ekonomike, është familja Ramadani, e krye familjarja kësaj familje në e një të njështë. Ka shkru alo që të pilu. Unë jam ka dipe Ramadoni. Edhe vjen për i cilit vend? Prej Ferizojt, vi i fshotin Dobrov. Unë e kom ardhë sot për me ju pyt juve për gjendjen ekonomike dhe në rrethonat cilat ju jetoni. A mundesh me më tregu ma tepër? Po. Po në që shpi, s'ko që bëshen e që shpi në dyko që na jena 4 familje, 4 të antori në këtë shpi. Gjandë janë s'ko që bëshen e katastrofole, me në social, në përkonta. Shti që shme thonë jetë e sa kërpën e shloko. Më tregove ma herë që që shpri viti 2000 e vetë krye familjare. Apo më tregën që shka qenë jeta me burin për para edhe qka u bëshkak që burin drejet? Po, qëta është thime burën për pora, burë e më konë për nërgjia i ka qilë punore. E të punu i ka pasur një kuri për punori në konë, ta një pëqatuj të më një pasur i gangrina. A e taj të eki një konë, ta një i dytën konë me hine dhe së patë sukses më, ndroj jetë dëmiten, masë e ndroj burë jetë dëmiten, ta një masë anë e vitës po ti se konë marruhe, edhe gjoli më me dujtë më lirë dhiminka, 14 vjetë për pasmejtë. Ta ne pi që aty të më mini mërzia dhe muë, sene, të kujdes për këta qirë thmi, sene. Tregove që edhe vetë vunë prej smundjeve të ndryshme, po cilat janë smujat që ti përbalon njëtë? Smujat e mija janë epilepsia, unozat, që ta është të bërim në kanë morë kejtë midisi koma, me shtoku do të me hecë. 1500 më ka thonë kushtanë operacionit, 6 mujë me të gulicë, pa dhe s'kom me atë që nuk kam edhe porë më bu operacionë. Tanë edhe 6 mujë me në kolisë, po tuk në mësë pëjas për kejtë, për që ata. Te ku ka thonë aloj që shtonë me kalim që në. A mujë me të pytë për moshën, sa është mosha ju të sa vjetë i ti? Po, unë jam e lindur 7-8. Djemë të do me qëka mirën, qëka punojnë, që shumundin i me jetu edhe me mbetë gjallë? Me liminka, me hekra, me ka qëtëtë. Me që se që jasë ku që të përëtë në maherë. Si me zërë, si me zërë, valla bila si me zërë, edhe unë da lypi ka njerë. Edhe s'mu që shëmë për vite që shtu da lypi, për më jam buth mive një parën, gjendje pak ma mirë, po për vite për i loqë për sanë, se në 120 euro se t'jo një zërë që sanë. Do me thonë këtë shpi, e cila nuk i plëcon as kushtet minimale për jetës, jeton ti si krye familjare, po besoj si personi maj vjetër në shpe, edhe cila është mosha ma vogël që jeton këtë shpi? Mosha ma vogël është gjallin e kam 13 vjetë. Gjallin 13 vjetë, sa nipa dhe mesa i kene? Po nipa mesa kam balë, pas i kohë këtë gjallin i movi. Jo, i movi ko 8, këtë qëtëri ko 5 ma mitë, qika i ko kotër, e qitra qik për me të në qo 5, qitra i ko gjosht. Ko të vinë këto buët, s'ti shë më thonë 60 vinë bumi, se të bumi familjarë këtë dhe. Zoj, për qka keni mas shumë ti nevoj në këtë periud? Mas shumë ti kemi nevoj këtë gjendje dhe më thonë për më nadosë shumë kalam të kini. Shumë, ku të vjen vokëti për me flej të akshomi, kry për kry flejna këtë, kom për kom, kry për kry. Për që ta kina nevoj? Se apel për më ngëm me pyrë, hamë të lëja për në një mujnë ka pak shtu. Për Ramazana ka një mujnë me ishëme me sene. Ka pak shtu gjohën, dorin e për kontas, mi jam e ikra, me limin ka blinë. Mil, haqë shtu ka pak, pun posa, me ka luqë shtu. Po bile, mi jam buni për shturhimi të këmë. Për mos milon bashkë, këllap dha, më kondone pak, për që ta i në anëzatë, mi ka. Kjo
është kërkesa juaj aktuale që jeni të e bu edhe për publikun që me pas një vend ku, ku me jetu një vend pak më të mirë se realisht përshije gjendja shumë e rra në shpis ku ju jetoni, po a keni kërkes tjetër ose përveç asaj, a keni pas ndima qofte dhe prej komunës, a ka ardhë nëherë dikush me ju ndimu ose me ju thunë që jemi të gatshëm për me ndërtu një shtëpi tre për juve? E falenderoj komunën shumë, se komunën ma kanë tërtu këtë shtëpi mua, ta me thonë porin katë. E dytin katë një vlo musliman për Gjermënisë, ja kanë tërtu gjollit ma. Ta në kërja të trajt gjollit ma dytin katë, ta në mdolin dy gjemë në aftë. E qikën s'ko që pështën e që po që jam e koni të sopë që aty me drosa. Qikën më rëtë të, më ka të sopë. E ku shë ndërtoj këtë pjesën me drosa, ma ndej po së kësaj që është ndërtu me prej komunës? Një dhonë të rëjame, që kjoj Prishtinës. E ka po që këlla blakë, sen po muna me plej sen, as me nesë, po këlla blakë i ma. E ndrejtoj edhe që to, pak ati më ratë ullë, po bati hoa pak këlla blakë. Po steje në shpe, a ka dikush tjetër që ka probleme shëndetësore? Po ko që kanë edhe me nervoza sen qëtë. Ko, po. Edhe i kam të ashtit midisit, edhe mi kanë qitë do kupra materdana ata thire. Ata si t'i pionë e jam të cunë, kejtë e të cunë jam, edhe minolin dhe n'kej. E që ta kupra të mija, kanë erë ku t'bo nërvaz nuk t'a i pionë. Dici a po unat që t'a i pionë. Qka me? Po, unë ju kisha lutë të gjithve, ku shko mundësime në ndimue, edhe për vesh, për mos, ju pështë në dhëmija që janë krejtë. Vesh, mos, hoje, pije, edhe me jabu në i vend, kush ko mundësi për me pak mi largua të me positisë në matë mirë pak, veç mi do pak, se ka la plak i ma. Faleminderit shumë Zoja, uroj që dikush pse ju me dalë edhe me qenë ndima juaj në përmjet kësoj interviste që ju e datë. Faleminderit. Faleminderit edhe për ju, Allah i shpërblet.